Ky emision mbështetet nga Gjithçka është gati. Motoristët janë përgatitur për garën enduro, cila po mbahet në shtetin e Kaçanikut. Do të fillohet me kategorinë junior ku janë vetëm dy garues. Radhën e ka kategoria hobi ku numri pjesëmarrësve është mjaft i madh. Tereni është mjaft i vështirë, shumë sfidues për garuesit, por kjo po e bën shumë atraktive për shikuesit. Enduro njihet si garë me shumë pegesa, terene me gurë, drunjë e përpjeca të mëdha. Kryesisht dominojnë rrugët shumë të vështira. Përkundër kësaj, interesimi për pjesëmarrje është mjaft i madh. Interesimi jo është vazhdimësi të rrit, edhe përshbesoj që me gora tjera do tjetë edhe maj malë, në bos kërkesave dhe në bos registrimit garuzës. Po ishin 5 kategori, dikon 28 garus janë krejt, 5 kategori. Gara përfundoi duke pas parasysh terenin është shumë e rëndësishme që përveç se kush del fitues të mos ketë lëndime dhe të përfundoi pa aksidente. Gara si su shëllë mirë ka shku, nuk ka pas lëndime, garus janë ditë të gjithë mirë e gjithë sigur, edhe që shpërshije të përfundime nuk kanë shumë okej. Është klubi motocross Theranda i cili numëron më së shumti garues që është prezent në të gjitha garat që mbahen në vendin tonë. Edhe kësaj radhe vendi i parë në kategorinë profesionale i takon Arbenit Beqiraj. Ai ka filluar këtë karrierë tash 2 vite. Vështirë ka qenë mjaft shumë. Unë jam garues që 2 vjet fakt. Vjet kam garuar në kategorinë hobi. Kam qenë për 3 gora kampion. Këtë vit kam dalë në kategorinë profi. Nashta pak për vuja, më kanë jemu shumë klubi. Ka qenë mjaft e shtirë, tereni ka qenë mjaft e shtirë. Po e arrita, shqyqyr. Me qëfar motore ke marrë pjesë? Motore jam është Zhvarna, T300 2020. Në këtë kategori, kishte edhe motorist me përvoj shumë vjeqare në këtë sport dhe thuaj se nga më të mirët në Kosovë. Shihemi në garën e ashme e cila do të mbahet në shtetin e Gjilanit.